أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا للظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد بن عبد الله المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Të do shërë ndëruar vëllezër të pranishëm në këtë xhami, vazhdojmë me mësimet dhe porosit që i marim nga libri Riyadus Salihin të Imam Nevevijut rahimullahu ta'ala, i cili në këtë libër ka përmbledhur ajete nga Kur'ani fisnik dhe hadithet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, me të cilat i ndriçon besimtarit rrugën drejt Allahut subhanahu wa ta'ala. Në mësimin e kaluar filluam me hadithin 570 me radhë që nga fillimi i librit, ose hadithi i dytë në këtë kapitull, të cilin në rëfënte Ebu Hurejrat radiallahu anhu, se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha, përderi sa Ejubi alaihi salam ishte duke ula i zhveshur, Iran karkalecat e arit e filloj ajti mledh ato në robat e tia. E thiri Zoti e i tha, o Ejubi, a nuk të dhash pasurit të mjaftueshme? Tha Ejubi alisem, po, o Zotje. Pasha krenarin të ande, më ke dhonë edhe në kaluarën. Por, as njëherë, as kush nuk është i pa nevojshëm nga bereqeti i jotë. Këtë hadith e transportonim Imam Buhariu në sahihun e tij. Fituam në mësimin e kaluar të përmendim disa mesele të cilat i kanë nxjerr ulemoja, mesele fikhore prej këtij hadithi, dhe disa shkrime të rëndësishme që kanë të bëjnë me jetën e besimtarit, në ndërtimin e balansit në jetën e tij mes dhuntive të shumta që Allahu ja jep njerëzit. Që sot vazhdojmë me mësimet dhe porositë të tjera që i kanë përmendur ulemat në lidhje me këtë hadithin. Prej meseleve që kam përmend është përdorimi i rëfimeve në konstatimin e dispozitave dhe rregullave islame. Për shembull, ky rëfim ja tregon pejgamberi sallallahu alaihi wasallam sahabeve dhe neve, por ka të bën me një kohë të kaluar. Dhe kështu edhe në hadithe të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, por edhe në Kur'an kemi rëfime dhe tregime të cilat e ndihmojnë besimtarin për t'i kuptuar disa porosi dhe mesazhe të rëndësishme në jetën e tij. Andaj në hadithe kemi shumë raste, për shembull ky rast është rëfim për një ndodhim me një pejgamber. Kemi rastin për shembull e ndodhis me Gulamin, djalin e ri, në kohën e mëhershme para Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, i cili, të cilin baba e kishte quë të mëson magjin të magjestari. Një pa i rrugës e takon një djetar, edhe mëson edhe prej ti, edhe prej magjestarit. Tregimi është i gjatë, e kemi tregue herave tjera, mirë po, është një tregim që jep shumë mesazhe. Ky djalë i ri, një ditë për ditë duke ecë udhës, e shef se një bish e egër ja kishte zonë udhën njerëzve, edhe njerëzit kishin frikë me kalu. E ky djalë i tha, sot e kam ditën me kuptu kush është më i mirë, a dietari a magjestari. Edhe mori një gurë dhe tha, o Zot, nëse puna e dietarit është më e dashur te ti se e magjestarit, bën e sebeb këtë gurë të mbytë këtë bish, këtë kafshë të egër, e të rohët rruga për njerëzit. E mori gurën edhe gjujti, e mbyti atë bish të egër. Edhe kuptoj djali se puna e dietarit ishte ma e dashur të Allahu se puna e magjistarit. Dhe këj pastaj, duke mësu prej dietarit, u bo i famshëm në kohën e ti. Filloj të din shërimin e të verbërve, e të shëron së mundjet e ndryshme,
E kështu me radhë, tregimi i gjatë që pastaj tentojnë me mbyt për shkak besimit në Zot, e provojnë forma të ndryshme, nuk arrin derisa u tregon ky formën e mbytjes së tij, e vritet ky nga mbreti, mirë po çka ndodh, i gjithë populli bëhet besimtar. E kjo është puna e muslimanit, besimtarit të vërtet, është i gatshëm me të sakrifiku veten e tij, jetën e tij për me e udhëzu popullin e tij. Që pastaj me ndodh me besimtarin kur Allahu ta shpërblen për sabrin e tij, sakrificën e tij me xhenet, e sot ai siç tha besimtari i familjes Yasin, ja lejte qaumi ja lemun bima ghafara li rabbi wa ja'alani min al-mukrimin. Ah, sikur ta dinte populli që ma fali të kaluën time edhe më nderoj duke më dhënë xhenetin. E na kejt mashtrohemi dhe e bën një hap dy për para, ma se në shef a për tjetu knaqen me të një one largo prej këtu, largo prej të rruju këtu, rruju ati atjertë, shka s'po bëjnë lakmon, haron se sot i e nesës i e e nesër, që të bëhet me ty? Nëse ti e mendon se e nesër me ja është afër dhe se atje nuk bën dobi as malli, as evladi, as fama, as pushteti, përveç ati që shkon të Allahu me zemër të shëndosh edhe veprat mira, atë shka dush me po? Me lakmu dynjon, edhe me vrapu pasaj, apo me ishtu punët e mira, edhe normalisht atë pasuri, atë pushtet, atë famë, atë dije që të ka dhënë Allahu me shfizue për me përhap hajrin edhe të mirat. Si dhe qoftë, ulemat kanë thonë, rëfimet që janë matë shkurta dhe tregimet që janë matë gjata, janë mënyra me të cilat besimtarve u a bën matë letë edhe matë qartë edhe matë dashur të më dhënë porosit e Allahu Dhu Gjelal dhe porosit e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Normalisht se në përmes të regjimeve, përveç mendjes, do të zgjohen edhe ndjenjat, emocionet, prekën ndërgjegja jote. Edhe, normalisht, bashkë vepron, ma tepër me atë ndodhi dhe ngelet e gdhendur në kujtesën tone ma gjatë kohë. Gjithashtu prej mësimeve dhe porosive që dalin nga kjo hadith, është kujdesi i Ejubit a.s. për t'i shtu të mirat e Zotit. Ejubi a.s. me përmendëm në adhe, dje ka qenë i sëmur një kohë të gjatë. Imam Ibn Kethiri, rahimullahu ta'ala, përmend se 18 vjetë ka qenë i sëmur. Lëkura i kalbej, i boheshin varë, plaga, kelbë, i shkatru, do më thonë, likura plus era e keqe e vinte. Edhe thënë ulemat se krejt e lanë, krejt u largun për ti, se nuk është një vjetë, dy, tëtë, mëtë vjetë. Si me të kërkosh? Një dy shokë të ngush që i kishte, ata mas fundit e ata të u largun. Se njëni tha, sigurisht Ejubi a.s. ka bo në gjunat madhë që Allah që ka shumë e së provo. E i tha kjo shok i vetë, si me ndonë keq për shokun ta? Ka mundësi Allah me së provu njerën dhe pa po keq. Se së provat, e kemi shërru në sara vinë, jasin dëshkim për të kalu mentone, jasin ngritje të pozitës të ande. Nuk janë të gjitha së provat në dëshkime. Për varët për personit. Ama zakonisht njerëzit si të mos rrethi i ngusht, me pas mendim për shokun e vetë, mendim të mirë për shokun e vetë. Jo me mendu keqë për te. Nuk i takon shokut, ko thamë shok, do më thonë i afort, i ngusht, me mendu keqë për shokun e vetë. Si të qoftë, do të mas kejtë sa i sprove, Allahu i madhreshëm e shëroj atë
edhe në momentin që u shëru Allahu ja shtej begatit. E kur tha, a nuk të këmë dhonë po, më këtë dhonë shumë, mirë po, të mira tuja, sa do që mjep, une akoma kam merak edhe ma të e për me ishtu ata. Andaj thot imam një haqeri, nga kjo hadith, thot të regohet se është e lejuar kujdesi me ishtu të mirat për halalit. Përka, për atë që beson vete se kam e qenë falëndrues. E para. E dyta, thot lejohet me qujt bereqet halalin që da qënë Allahu dhul gjelal. Gjë pasur i halal që ti e fiton me djerës, me mund, që ki dhurat për Allahut, lejohet me qujt bereqet. Edhe e treta, thot del shesh vlera e të pasurit falëndrues. Vlera e të pasurit falëndrues. Andaj, gjithë këto hadithe që kena mësuar deri tash, edhe në të kaluamen, e kuptojmë se Islami krijon një balans jashtëzakonisht të madh mes pasurisë, do thotë edhe falëndrimit, po edhe mes sprovës, varfërisë dhe durimit. Se nuk është më rëndësi ti në cilën pozitë je. Sa është më rëndësi a je durimtar kur ki sprova, varfëri dhe vështirësi, edhe aje falëndrues kur ki dhunti, begati e pasuri. Kjo është mërënësia, pas aje i varfën, aje pasur, një që është mërënësia. Pse se ti, edhe kur jesh i varfër, e je durimtar, edhe kur jesh i pasur, e je falëndrues, kemi qenë dobishëm. Jo veç për vete, për familjen tonë, për rrethin tonë, për shoqërinë tonë, për njerëzit kur të jetëm. Kanë me ta po hajrin. Edhe këtë ato të dhunti që i ki kemi shvizu për me gëzu edhe tjertë. Edhe këtë ato sprova që kemi pas, kemi shvizu për me, e të regu durimin tanë. E Jubi a.s. i të regu i dyjat. Edhe kër ishte i sprovum, e të regu i durimin. Po edhe kër i dha Allah u dhunti, e të regu i falëndërimin. E kështu të me qenë edhe na. Andaj në dreset e të hanës, që kemi fillu me rëfimet kuranore, e kemi këtë për qëllim, me nxjerrë në shesh rëfimet për pejgambert e Zotit, që ata t'jenë modeli jonë, që ata t'i kemi dhe më dhonë mostër që mundohemi edhe na të ndjekim rrugën e tyre dhe të bëhemi si ata. Andaj thotë doktor Huseini, thotë Ejubi a.s. ishte falëndrues kur Allahu e pasurej, ishte durimtar kur Allahu e sprovoj. Andaj e shfaqi gëzimin kur Allahu ja shoj karkalecat e arit, se Allahu ja shtoj dhuntit dhe begatit e ti ati. Dhe kishte kujdes që të merë këtë bereqet Zotit, se ishte çka një dhunti shtes që Allahu ja dha ati, dhe që këtë duaj të pranon të ata, dhe normalisht e sirit i takon me lakmu dhuntit dhe begatit të Allahu subhanahu wa ta'ala. Allahu Jalal të regon për Ejubin a.s. surën Sad, ajeti 41, 42, 43 dhe 44 dhe të shto. Wadhkur abdena Ejub, idh nada rabbahu, enni mesenje shëjtanu bi nusbin wa adhab, urkut bi rijlike, hadha mugtasalun baridun wa sharab. ووهبنا له أهله ومثلهم معهم رحمة منا وذكرى لأولي الألباب وخذ بيدك دغذا فاضرب به ولا تحنث إنا وجدناه صابرا نعم العبد إنه أواب ذكويتو روبن تون أيوب عليه السلام اتلي أثير زوت نبات كور ما سيكالتات مدفيت اسبروون Nuk e luti më një herë. 18 vjetë së prunë. Kur thamë edhe ata dy shokë të elanë. E i met afër veç gruje vetë. E i kishë pas gruën shumë besimtare, të devoshme, të sinqerë, të bëmirëse. Shkonte dhe i bënte izmet tjerëve, punonte, që të siguron ka fshatën e gojës për vetën dhe për burin e vetë. Ketë u largonë, si metë për koshë.
Andaj mas kësaj sprove ka shtrand, mas kalun 18 vjet, e lutë i Zotë tha, o Zotë, inni me senje shëjtanu për nusë për nua dhe, shëjtanim ka prejkë me smundje lodhëse, edhe me një denim keqë të mënë përvuj, randë, së përshkonë. Allahu i madrishëm tha, urkut bi rizqi, biri tokës me kanë, dolë një burim uji, tha lajëm me te. U la, edhe këtë atë smundjet e jashtme, ju shnosha. Edhe tjetin burim, tha ta këtë pije, e piti edhe këtë smundjet e mrençme, ju shnosha. E pasaj tha, wa wahabna lehu ahlehu wa mithlahum. Mas i meti veç gruja e vetë, edhe fëmit, u i vdicën krejt, kjo sprov plus, tha ja dham na pasaj përsër i gruën, edhe fëmit, e i dham nipë, e mbesa e, u shtu, si meti vetë, të kështu është njëri, kër jetë keq, jetë vetë, kër është i smund, gjatë kohë jetë vetë, se fillim, shkon të e viziton njëherë, dy, tre, masë në, lodhë është haron, kër jetë papasuri, jetë vetë, edhe Allahu i madhëshëm për sabrin që kishte, ja kthej shëndetin edhe ja kthej familjen. Pastaj tha wa khudh bi yadika dighthan fadrib bihi, tha merrtha një grosht krandesh edhe biri me te gruzët e çojnë vend betimit. Çka kishte ndodhur? Tukoni smund e Jubi alayhis salam. Gruaja vet ishte sjellë shumë mirë me te, po king, edhe një kroshti smund ka nëherë edhe gjdo gabim, jo gjdo gabim, po gjdo sjellje që këti duket gabim e nervozon. Edhe u betu, tha, ka me të denu. Tha, një që në shkopi ka me t'i dhonë. U betu. E tash, gruja s'kishte faja, më ki u betu si peka me rezorit, i tha, Allahu, i dha një zgjidhje të letë, tha, meri një që në kronë dhe ndorë, tha, edhe beri një herë veç. Edhe që e në vend betimin tanë, në mëselen për realizu atë. Thotë pastaj në fund, inna wajedna hu sabi, inna wajedna hu sabira, ne me l'abdu inna hu awab. Na e gjetëm durimtar. Me këtë të sprova, e ju bina e gjetëm durimtar. Pse? Se ishte rob, ishte këlqyëshëm, ishte aj që vazhdimisht i kthehi Allahu subhanahu wa ta'ala. Është interesant në surën Sa'd, para se me folë për Ejubin a.s. e përmenë Allahu Sulejmanin a.s. E thotë, para këtë ajeteve, ne i Davudit a.s. i dhamë Sulejmanin. Innehu, abduna ishte robion, innehu awab. Ishte robion edhe ishte aj që pëndohë. Ne me l'abdu innehu awab, sa robi mirë që ishte aj që kthejti Allahu subhanahu wa ta'ala. E thotë në ulemat, edhe për Sulejmanin tha ne me l'abd. Edhe për Ejubin tha ne me l'abd. Sa robi mirë ishte Sulejmanin, sa robi mirë ishte Ejubi. Që dhe të thëtë, Allahu Sulejmanin të alisam i dha një pushtet të jasë zakonshëm që nuk e kishte askosh. Përveç se sundimin tokë, sundon të dëmëdhon edhe kafsht, edhe gjind, edhe shpenst. Ejubi alisam, ishte robi që këtë qyëshëm i Allahut, edhe pse kishte kaq vuajtje të mëdhaja. Që me dhonë qatë porosi që thamë pak më herët, se së është me rëndësi, a je i varfun, e i smund, e i dopt, e i shkelt, a je i pasun, e i famshëm, i pushtetshëm, e i pasur, së është me rëndësi, a je durimtar të parën, edhe a je falëndruës në dytën. Nëse ki durimin dhe falëndrimin me veti, gjithsesi kemi qenë ti robi më i mirë i Allahu subhanahu wa ta'ala. Gjithashtu prej mësime dhe porosive që dalin nga ky hadith është nxitja në kërkimin e dhuntive të Zotit. Po, na në këtë botë kemi ardhur për dy qëllime. E para, me adhuru Allahu subhanahu wa ta'ala, me njoftë atë dhe me adhuru atë. وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَلِنْسَ إِلَّا لِيَعْبُدُ Njerëzit edhe gjinët, Allahu thot, nuk i kanë krijuar, përvec se Allahu t'i bën ibadet, atë të veqojnë madhurimin e tyre. Qëllimi i dy çka është? Është ajo që na e shohim
vazhdimisht, që nga Ademi Aleyhisselam e deri me sot, është zhvillimi i jetës në tokë. Është përparimi në jetën tonë këtë botë. Lesimi i jetës sonë këtë botë. Edhe po mos kishte qenë kjo nxitje nga feja, bota do t'i shkon e shkatrume. Ama feja, Allahu Dhuxhelal, ishte ajo që i nxit ke njerëzit me dhonë kontribut në zhvillimin e jetës në tokë. Edhe andaj, sidomos në periudhën e fundit, kur erdhi Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, umeti islam e ofroi një qytetërim edhe një civilizim të paparë më herët. Edhe këtë kjo shkencë që sot është jashtëzakonisht e zhvilluar, është falë kontributit të muslimanëve që e dhanë në kohën e lavdishme të tyre. Përndryshe, shumë letë e kime krasu. Shife Spanjën, Andaluzinë asaj kohë, shife pjesët tjetët e Evropës kohën e mesjetës. Aty, lulëzon të qytetërimi, civilizimi, shkollimi, dija, shkenca, këtu ishte mjerimi. Andaj, edhe vetë ata e quinë mesjetën e errët. Atje kishte errësirë, këtu kishte dritë. Shife, Perandorin Islame, dhe më thonë në ato kohërat e zhvillimit shkencor. Edhe këtë e kontribut që e thëjnë edhe vetë shkencëtarët jo musliman. Ishte ajo që sot këtë na kemi këtë zhvillim të madhë shkencor. Pse kjo? Sepse Islami nuk është feje cila thret ti kur thret me pas parasysh ahiretin, nuk është feje e cila thret me braktis dynjan krejt. Përkundazi, edhe çdo kontribut i joni që bëhet në zhvillimin e të këtë bot, është shpërblim për besimtarin. Edhe a ka optimizëm më të madh edhe pozitet më të madh sa që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot, edhe nëse ndodh kiameti, dhe ndodhën të ndosh filizi mbjellat, jep kontribut konstruktiv, jep kontribut pozitiv për zhvillimin e jetës në këtë dynjë, edhe normalisht me njët me fitu kënaqësinë e Allahut dhe me qenë dobishëm për tjerët. Andaj thot Ibn Hubejra në komentimin e këtij hadithit, thot dhe në këtë hadith mësojmë se lejohet me shtu dhuntit e Zotit edhe pse është njeriu i pasur me njët të shpenzimit, të ndamje sadakas. Ki pasuri dhe punon me shtu atë, a ka problem? Jo. Por me njet që atë pasuri më së të grumdosh veç për vete. Edhe sa ma shumë që bën pasuri, aq ma ka pratë së mu bo. Jo, grumdon pasurin dhe mundu është pastaj me nda si pas nevojës që kanë njëzit. Edhe me u gëzu të e nda atë pasuri dhe të i pa se si gëzohen të tjetë kur ti e mundimon me pasurin tonë që kanë Allahu Subhanahu wa Taala. Gjithashtu thënë ulemat, kur besimtari shef se si i vinë dhuntit Allahu Subhanahu wa Taala, ai nuk i len ato pa i marë, sepse i vjen sikur se po refuzon të mirën që ja çon Zoti dhul xhelati. Siç ndodhi me Ayubin alayhiselam, tha: O Zot, tham ke dhon edhe të kalumën. Por çdo bereqet që më jep ti unë, jam i kënaqshëm me të edhe i gëzohem asaj. Andaj është detyrë jona si xhallar dhe si besimtar mi ia tregu besimtarve këtë baraspesh që ofron Islami. Që në momentin kur folim na për ahiret, edhe mos mashtrim me dynjë. Kjo nuk do me thonë që na do të me e refuzuat mirë në kësaj bote. Edhe mos me gëzu dhuntit që Allahu ja qënë besimtarën këtë dynjë. Andaj, e kemi thonë vazhdimisht, kuptimi i sakt i ishte kuptimi i sahabeve. Ata si kur ta kishin kuptu se
dhe thot, dëshira për fitu ahiretin nënkupton braktisjen e të mirave të Zotin të dynja, ata këtë ishin bo fukara. Ama jo, as Ebu Bekri, as Omeri, as Othmani, as Abdurrahman ibn Aufi, e as shumë sahabe tjerë. Por nëse i vinte varfëria, si sprov, ata do të bëjnë sabër. Si që bëni sabër e Jubi a.s. dhe si që kanë bo sabër, edhe shumë pejgamber tjerë. Ama nëse Allahu i qanë dhunti pasuri, a e refuzon? Jo, sepse është dhunti Allahu dhe datë e merë me gëzim, për normalisht edhe shfizon atje ku është knatësia e Allahu subhanahu wa ta'ala. Andaj, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ishte ai që u ofroi modelin besimtarve në kërkimin e dhuntive të Zotit. Andaj në betejën e Bedrit, kur ishte një betejë e pabarabart mes muslimanëve dhe jo muslimanëve, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e shtoi lutjen e tij. Edhe thot Omeri radhiyallahu anhu, në kur ishte dita e betejës së Bedrit, e shikoi pejgamberi sallallahu alaihi wasallam numrin e madh të jo muslimanëve i dhujtarëve përballë muslimanëve, u drejtu ka kibla dhe i zgjati durt, edhe filloi me lut Allahun dhe gjithë me këtu prej tij. E çka thoi kë? Thik Allahumma anjiz li wa'di. Anjiz li ma wa'adtani, o Zot. Ma realizo atë që ma ki premtu. Ma jep. Atë që ma ki premtu. Allahumma ati ma wa'adtani. Allahumma in tuhlek hadhi l'isabete min ahli l'islam. La tu'bad fi l'ardh. Pse libke Allahu, pse libke Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, nga Allahu, atë që ka premtu, shikoni, se o Zot, nëse ki grup i besimtarve shkatrohet, nuk ngelet në tokë kush ka me të bëjë ibadet. Ne si lipim të mirat e Zotit për vete, po i lipim që ato të shfrytëzojmë për të vazhdu adhurimi i Zotit në tokë. Të ti i lip Allahut pasuri, po jo veç për vete, edhe mu bo sebe pasuria ti me lajthit, me deviju. Po Zot i jepëm për të mirave të dynjas, që të vazhdoj une me krenari të adhuroj Allahun dhe të ndihmoj të gjithë atyrve që dojnë të adhurojnë Allahun dhe të thrasin në rrugën Allahut. Edhe normalisht, po të mos ishte pasuria, nuk do të bëheshin këto xhamia. Po të mos ishte pasuria, nuk do të bëheshin ato shkolla. Sikur të mos ishte pasuria, nuk do të prohapej dituria. Pra, si kur të mos ishte pasuria, nuk do të mund të ndihmoj gjihadin në rrugë të Zotit. E kështu me radhë, andaj pasuria është element i rëndësishëm në zhvillimin e fesë Zotit, edhe zhvillimin e jetës të tokë. Edhe kur ti e lyp pasurin me këtë qëllim, atëra, ajo pasuri bot e mirë për ty edhe në këtë bot, edhe e mirë për ty edhe në ditën kur dalin para Allahut subhanahu wa ta'ala. Andaj thot Omer radhiyallahu anhu, vazhdoi Muhammedi sallallahu alaihi wasallam duke i zgjat durt tu e lut Allahun dhe xhelal ka kibla deri sa i ra gjybja që kishte mbi supet e tija. Gjatë kohë u lut, o Zot, jep ma që ma ki premtu, realizom atë që ma ki premtu, o Zot, nëse shkatrohen këto besimtar, ngelet në tokë kush ka me të bëjë ibadet ty. E jerë Ebu Bekri radhiyallahu anhu pimras, ju dhimt shumë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, shumë ulut e kapi pi mas, ja ngriti gjyben që i ra e i tha, ja nabi Allah, kefa ke minna munashadati rabbik, mjafton o Muhammed, o pejgamberi Allahut, mjafton bodhe lutë Allahun për neve, fe innehu se ju njizu leke ma wa'adek, sepse sigurisht se Allahu ka me të realizu atë që të ka premtu. E zbriti ajeti kuranor ku Allahu tha, idh tes të gjithu në rabbekum, kur ju e lutëshit Zotin tuaj, fes të gjabe lëkum,
أن يبرججوا وأني ممدكم بألف من الملائكة مردفين شناكن أما ينمو من نمي ملاجة شفين رند بس ريندت شتبني لما ظلوفت الماء إذو تارت الله أني مي من ملاجة أذا فتو بس امتارت بتين بدت أذا بسيشتا أبا برابارت مس مسلمان وذيو مسلمان برا شتو ناكمي نبوي واجد مشت مليب për të mirave të Zotit, me insistu në kërkimin e tyre, edhe se kjo nuk bie ndesh as pak me ato mësimit përgjithshme që na nuk duhet më mashtru me dynjan edhe të mirat e kësaj bote. Gjithashtu, prej mësimeve të porosive që dojnë nga gadith, është thirrja që do të e bën besimtari që adhëton Allahu subhanahu wa ta'ala. Ose, do të që të regon pejgamberi sallallahu alaihi wasallam bisedën edhe pyetjen që Allahu ja bën Ejubit alaihi salam. O Ejub, a nuk dhash ty mjaft bereqet? E kjo metod do të përdoret te xhallarët komunikim me xhamatin që të ndërton një brez besimtarësh të hapur në diskutimin e tyre me ulemat edhe në gdhendjen e kuptimeve të sakta dhe të shëndosha tek besimtarët. Duke qenë komunikimi mes hoxhës edhe xhamatit jo vetëm një drejtimsh, po më qenë dy drejtimsh. Edhe jep hoxha të xhamatit, po edhe merr prej xhamatit. Edhe u jep informata, po edhe kërkon prej tyre që të kthehen informatat prapë, bisedohet, diskutohet, që të ngelen informatat qarta dhe të pastra, si dhe mos kur besimtarët kanë paqartësi në të çështën që i flet hoxha, e parashën pyetje, ose hoxha u parashën pyetje xhamatit që të shef sa ata e kanë kuptu landën që ai e ligjeron. Edhe kjo bisedë e lirë mes besimtarëve, mes dietarëve dhe besimtarëve është ajo që i përhap dijet formën e sakt edhe bën që ato të mbeten dhe të fuqish me tek gjemati dhe pasaj ata t'i kënë qarta dhe të mund t'i va të regojnë edhe tjerëve. Nuk është islami një fej e mbyllur e cila nuk len hapsir për diskutim e për parashtrim pyetje edhe për debat në lidhje me temat e saktuar. Për kundazi, është fej e hapun sepse është e vërtet, ka argumentet e veta dhe dhe më dhoni ofrohet të gjithve pa përjashtim. Kurse filozofia dhe fe tjera kanë pika që nuk i hapin, se nëse hapën ata nuk kanë përgjigje pastaj për to. Pra këto ishin mësimet dhe porositë që dalin nga ky hadith dhe me këtë na e përfundojmë këtë kapitull, që inshallah utanë në mësimin e arshëm të vazhdojmë me një kapitull të ri, vlera, domethënë e të pasurit falëndërues, sepse përmendëm domethënë se nuk ka keq me lipit mirave të Zotit, tash kur të jep Zoti ato të mira, duhet me qenë falëndërues dhe me njohës në Allahu subhanahu wa taala, duke lutë Allahu të ne bjetë të dobishme dhe vepra të mirët, ne epsin qëtë në fjarë dhe vepra, dhe ashtu si kushe në ka bashkuar në këtë gjami, prënsuar nga hadithet e pengamerit sallallahu alaihi wasallam, Allahu në bashkoft me pengamerin sallallahu alaihi wasallam, në gjendë të firdaus, wallahu ta'ala alam, sallallahu ala muhammedin, wa akhiru davana, alhamdulillahi, rabbil alamin.